Krishti un gjallë. I nderuara të dashur vëllezër dhe motra me Krishtin, jemi në atmosferën e Pashkës, sepse ne të krishterë ortodoks, përkujtojmë gjallin e Krishtit për 40 ditë. Prandaj dhe e përshëndesim njëri tjetrin me përshëndetjen paskale, Krishti un gjallë, vërtet un gjallë. Duhet ta themi këtë përshëndetje 40 ditë, duhet ta sjellim këtë traditë, pra edhe vetë, të mësojmë dhe fëmijët dhe të afërmit. Nuk përshëndesim mirëmëngjesi dhe mirëmbrëma, por gjithmonë Krishti un gjallë, vërtet un gjallë. Kjo përshëndetje paskale është një dëshmi e besimit ton në ngjalljen e Krishtit që është dhe ngjallja jonë. Dhe kisha, po ta shikoni me ose ta dëgjoni me vëmendje, na vendosë pjesë nga shkrimi i shenjtë që kanë lidhje me ngjalljen e Krishtit. Dhe sot lexojmë një pjesë nga Ungjilli sipas Ioanit, ku na thuhet: Në atë kohë Jesu i ungjit në Jeruzalem, dhe ishte në Jeruzalem një liqen pranë tregut të dhënëve që quhej hebraisht Bitesla. Dhe që kishte 5 kamare. Në ato ishin shtrin një shumicë e madhe prej të sëmurësh, të verbërish, të çalësh, të fishkurish që prisnin lëvizjen e ujit. Se një angjël zbriste me një kohë në liqen dhe trubullonte ujin, dhe i pari që hynte pas trubullimit të ujit shërohej nga çdo sëmundje që kishte. Dhe ishte atje një njeri sëmurë që për 38 vjetësh. Dhe Jesu i kur e pa të shtrirë, e mori vesh që vuan të kështu prej shumë kohë, e pyeti: A do të shërohesh? Dhe sëmuri u përgjigj: O Zot, nuk kam njeri i cili të më hedh në liqen kur turbullohet uja, dhe gjersa të vete unë një tjetër zbret për para meje. Edhe Jesu i tha: Ngreu, merë shtratin mbi supe dhe barit, ecë. Dhe me njeri sëmuri u shërua dhe ngriti shtratin dhe eci. Dhe ishte e shtun atë ditë. Juden pra i thoshin të shëruarit: Sot është e shtun, dhe kundër ligjit ta ngresh shtratin? Edhe ai u përgjeq: Ai që më shëroi, ai më tha merë shtratin mbi supe dhe barit, ecë. Edhe atëre pyetën: Cili është ai njeri që të tha merë shtratin dhe ecë? Po i shëruari nuk din të cili ishte, se Jesu i kishe shkuar jashtë midis popullit që ndodhej atje. Pasa Jesu i e gjeti një herë tjetër në shenjtërore dhe i tha: Shiko, tani që u shërove, mos më kato më, që të mos ngjaj ndonjë më e keqe. Edhe njeriu shkoi dhe lajmëroi udhën që Jesu i ishte ai që e kishte shëruar. Kjo është pjesa e ungjillit që lexojmë sot. Po të rrim të analizojmë këtë pjesë, na duan orë të tëra. Por, ajsa në lejon edhe minutazhi i predikimit, do të kapim vetëm disa shprehje. E para, a do të shërohesh? Zoti Krisht i thotë këtij paralitiku, i cili kishte 38 vjet i paralizuar. Dhe patjetër paraliza për ata që kanë provuar dhe provojnë ose ata që kanë të afërmit e tyre, është një vdekje përsëgjalli. Pra njeriu nuk lëviz, është si një kufom që vetëm me fryp. Ky njeri nuk ishte disa ditë, javë, muaj, po vite, 38 vjetë, një jetë të tërë. Dhe pa tjetër, fatkesia e ti ishte se nuk e ndimon të do të më njeri, njerëzit e këshin larguar, e këshin braktisur në atë vënd. Por vjen Jesui, dhe kur mori vesh që ai kishte problemi më të madhë, midis gjitha tyre njerëzve të sëmur, i thot këtë shpreje, ose këtë pyetje, a do të shërohesh? Në pamjet parë na duket si paradoks. Pse Zoti thot a do të shërohesh një njeri që është i smur? Pa tjetër që fjalët e Zotit janë me kuptim. Sepse ndonjëherë na ndodh një gjë që njeriu të mësohet me sëmundjen, me gjendjen e tij të smur. Ajo e bëhet pjesë natyrale. Dhe njeriu nuk do të shërohet. E shikojmë dhe në aspektin e përditshëm. Kur kemi një problem shëndetësor, ne zvarritim atë problem shëndetësor. Mësohemi me dhimbjen e kokës, me dhimbjen e trupit, etjera, etjera, dhe nuk shkojmë tek mjeku. Ha, s'ka gjë, unë jam mësuar me këtë. Nuk duam pra të shërohemi, derisa nuk kërkojmë mjek. Por, këtu nuk po flasim vetëm për sëmundjet trupore,
Sëmundjet më problematike të njeriut janë sëmundjet shpirtërore, sepse ndoshta fatmirësisht nuk jemi të paralizuar, por jemi të paralizuar një paralizë tjetër, paraliza e mëkatit, që pothuajse i kap të gjithë njerëzit, sepse mëkati është një sëmundje që i prek të gjithë njerëzit. Dhe mbi të gjitha, kemi sëmundje shpirtërore, kemi vese, kemi pasione, me cilat jemi mësuar, inatin, zëmërimin, gjykimin, përgojimin, ose pasionet të tjera, tradhtin, imoralitetin, perversionin, vjedhjen, gënjeshtrën, të cilat i kemi të mësuara dhe nuk duam të heqim, nuk duam të shërohemi. Prandaj dhe Krishti na bën këtë pyetje, jo vetëm atij paralitiku, po sonë na i bën të gjithë neve, a doni o njerëz të shëroheni? A doni të shëroheni nga sëmundjet në mos trupore e shpirtërore, që jo vetëm vështirësojnë jetën, po rrezikojnë jetën e përjetshme? Prandaj, mos u çuditni për këtë fjalë të Krishtit, a don të shërohesh? Merrni si një fjalë që ju bëhet dhe juve sot dhe mua, a do të shërohesh? Patjetër, në qoftë se duam të shërohemi, do vim te Krishti, do vim te kisha, që është spital, që ka mjekun e mjekve, Krishtin, dhe ka ilaçe që shëron çdo sëmundje që janë misteret. Qoftë neve nuk vim në kish, tregon që nuk duam të shërohemi. Në qoftë se ne nuk marrim pjesë në liturgjinë ynore, tregon që ne nuk duam të takojmë Krishtin, që vjen në misterin e mistereve në trupin dhe në gjakun e tij. Në qoftë se ne nuk vim dhe të kryejmë misteret e kishës, pagëzimin, pendim, rrëfimin, nuk duam të shërohemi. Duam të mbetemi në sëmundje, në mëkat, që sjell paralizën e shpirtit dhe vdekjen e përjetshme. Por, le të flasim edhe për një tjetër shprehje. Ky njeri thot, nuk kam njeri, nuk kam njeri. Vërtet, ai s'kishte njeri. E tham që ishte 38 vjet i paralizuar, duket edhe të afërt ishin mërzitur, ose ishin vdekur gruaja, ku të di, fëmijët, e kishin braktisur dhe kishte mbetur i vetë. Sepse, ndodhi një mrekulli aty që ose kishit vëmendje. Vide një ëngjël dhe rrotullonte ujin, trupullonte. Ai që futej i pari, ai shërohej. Por kush do ta çonte këtë paralitik të idhësh? Secili shkonte vetë ose hidhte të afërmin e tij, kush ta hidhte i pari? Mendoni çfarë bëi atje. Ky kishte mbetur i vetëm. Sepse sëmundja shpeshherë i mërzit njerëzit e tjerë. Mërzitet me sëmundjen. Ne i sollim majtundës themi. Në njërë të mërzitet dhe vetja. Por, bitë gjitha mëkati të letë të vetëmuar. Mëkati të ndan nga Zoti. Mëkati të ndan nga i afërmi. Mëkati të ndan nga shoqëria. Mëkati të izolon. Kur njeri u bën mëkat dhe ndihet i bashkuar me tjerët? Mund të ketë shoqëri, po e ka shoqëri vetëm një interes. Nuk ka shoqëri dashurie. Ndihet i vetëmuar. Kjo pra është sëmundja e mëkatit. Sot njerëzit janë të vetmuar. Dhe vetmia është bërë një nga sëmundjet e këtij shekulli. Pse janë të vetmuar? Pse prindit janë të vetmuar dhe pa fëmijët e tyre? Për shkak të mëkatit. Do thoni juve çfarë mëkati? Po, pra po, sepse prindit nuk injektuan dashurinë e vërtetë të fëmijët. Sepse koha kur ata duhet edukonin fëmijët u morën me punë, dilin në përara, dilin në për fabrika, si që ishte koha atere, dhe fëmit i rrisë qerdhja, kopshti, partia, dhe si them, unë gjithën pa dashuri, dhe sot i praktisir prindit pa gjithë keqë. Dhe mbi të gjitha, edhe ku erdi koha e liris besimit, prap nuk i njektua besimit e këfëmijët, dhe kështu një fëmi që nuk ka besim të Zoti, nuk ka dashuri për Zotin, as ka dashuri për vetën, s'ka dashuri as për prindin. Dhe sot gjendet një justifikime për braktisur fëmijët, ekonomia, jeta, gjitha. Të gjitha janë justifikime. Dakord, është vështirësuar jeta, po jo deri në këtë braktisje për t'i lënë njerëzit vetëm. Pse thot një shprehje, çfarë ke mbjellur ato dokorsh? Prandaj dhe vetmia sot është smundja e mëkatit.
Në qofë se ndihemi vetëm, tregojmë se kemi mëkat. Por Zoti është i mëshirshëm. Çfarë i tha Krishti? Merr shtratin dhe ecë. Lëviz, shëro. Që do të thotë, nuk je i vetëm o njeri, më ke mua ti. Atë mjaftoj unë. Prandaj, edhe në qofë se ndihemi vetëm fizikisht, pat afërmit, burrin, gruan, fëmijët, vëllezërit, motrat, kemi Zotin, more. Po kur ke Zotin i ke të gjitha. Ai është baba, ai është nën, ai është vëlla, ai është motër, ai është gjithçka për ty, more. Ai është gjithçka për ty. Atë mjaftoi unë njëri thotë. Dhe unë jo vetëm të bëj shoqëri, es të lë vetëm, po unë të shëroj, more. Unë të bëj të gjallë, të bëj aktiv. Këtë pra na kërkon Krishti. Po ku do ta gjejmë Krishtin? Këtu në kishë pra. Prandaj këtu në kishë duhet vim që të heqim vetmin. E në qofë se mbetemi vetëm është për fajin ton. Se ja ku është Krishti, këtu në kishë. Këtu është shoqëria me Krishtin. Këtu është shoqëria me njëri tjetrin. Këtu janë vëllezërit e motrat e vërtet. Kjo është familja e vërtet, kisha. Prandaj qofë se njerëzit janë vetëm është për fajin të tyre. Se rinë pa Zot, pa kishë. Pa shoqëri të krishterë. Dhe e fundi që do të themi, se thamë kjo ka shumë për të thënë, Krishti e takoi këtë njeri që e shëroi. Për 38 vjetësh e takoi në tempull. Dhe atje në tempull i tha një fjalë. Kujdesta, shiko, mos më kato më, që ndodhi një keqe më e madhe. Pra këtu mësojmë një të vërtetë. Sëmundjet nuk vinë vetë vetiu. Rastësisht, sëmundjet e kanë shkakun tek mëkati. Në qovë se nuk do kishte mëkat, si mëkatin së të gjyshorë, që e trashgojmë, si mëkate prindërore, si mëkate personale, nuk do kishte sëmundje në botë. Trupa ta nuk do sëmureshin. Dhe nuk do kishte as vdekje. Sëmundja që sjell dhe vdekjen vjen nga mëkati, nuk vjen nga rastësia. Shumë njerëz nuk duan ta pranojnë këtë. Kjo është e vërtetë. E tha Krishti. Pra, ose kemi mëkate personale, ose kemi mëkate prindërore. Ose kemi mëkate të gjithë njerëzimit. Gjithë bota gjendet në mëkat. Prandaj edhe fëmijët e vegjël vuajnë nga mëkatet e prindërve dhe nga mëkatet e botës. Pavarësisht se s'kan mëkate personale. Por, Krishti erdhi të na shlyejë mëkatet. Për këtë erdhi ai, vdiq vullnetarisht në kryq, për shlyer mëkatet tona, si thotë apostulli Pavli. Ai që nuk ishte mëkat, u bë mëkat për ne, që ne të bëhemi drejtësi e Perëndisë nëpërmjet Krishtit. A kuptoni sa e rëndësishme është bashkimi me Krishtin? Që është nëpërmjet pagëzimit, që është vdekja dhe ngjallja në Krishtin, na falet mëkati, more. Po kur na falet mëkati, vjen shërimi. Prandaj dhe sot njerëzit nuk shërohen. Çfarë nuk bëjnë të shkretët? S'lën doktor, e s'lën para, e s'lën spital. Po nuk shërohen. Se kanë mëkate. Duhet të hequr mëkati pa të shërohet shpirti dhe pastaj trupi. Por ne vim edhe në kish. Lutemi, marrim pjesë në liturgjinë njënore, kryejmë misteret, por prapë nuk shërohemi. Themi, çfarë është kjo punë? Llafe, vetëm llafe, nuk po shikojmë asgjë. Prapë kemi smundje. Jo të dashur më Krishti. Jo se lutja jo nuk dëgjohet. Jo se misteret e kishë nuk kanë fuqi. Jo se Krishti nuk ekziston. Krishti është po ai, dje dhe sot dhe në përjet jetëve. Por çështja është se ndonjëherë Krishti në gjithë diturinë e tij nuk na shëron, nuk na lehtëson nga smundja, sepse mund ta përdorim shëndetin për mëkat. Kur njeriu është i shëndetshëm, ai sfidon dhe Zotin. Kam shëndetot, kam para, kam fuqi, as dua di. Vetëm kur smuret e për u lundën, edhe vjen dhe në jerë këtu në kishë. Por, zakonisht, kur neve dhe shërohemi edhe nga Zoti, edhe në përmjet kishës, që është pa para dhe pa dhimbje, e përdorim shëndetin përsëri për mëkat. Vjen njerëzit tu sa janë smur, afrohen, shërohen, largohen. Prandaj dhe Zoti nuk na jep shëndet.
se di që kemi frymë rebele, ikim, largohemi, edhe e përdorim shëndetin kundër Zotit, kundër të afërmit, kundër vetës. E dini çfarë bëri ky paralitiku, që e shëroi Krishti 38 vjet, që ishte i vdekur për zgjalli. Kur Krishtin e arrestuan dhe po gjykonin kryepriftërinë, atëre njëri nga shërbëtorët që ishte aty e goditi me shuplak Krishtin. Dhe i tha Krishti, pse më godet, more? Çfarë thash? Në qoftë se fola keq më thuaj, po qoftë se fola mirë, pse më godet? E dini kush ishte ky? Ky që shëroi Krishti 38 vjet i paralizuar. A kuptoni si e përdori ai fuqinë që i dha Krishti kundër vetë Krishtit? Sepse ishte mosmenjohës. Se nuk e kuptonte se i kishte bërë mëkat dhe nga mëkati kishte vuajtur. Dhe bëri një mëkat akoma më të madh. Tradita na thotë që ky njeriu mallkua që mos vdiste derisa të vi Krishti. Thon tradita se ekziston një njeri që nuk vdes. Por për çfarë nuk ka bërë për veten e tij? Është hedhur nga majë maleve, është hedhur nëpër vulkane, nuk vdes derisa të vi Krishti për herë të dytë. Prandaj, të dashur më Krishtin, kujdes. Të shfrytëzojmë mëshirën e Zotit, shërimin e Zotit, jo për të bërë mëkate të tjera që të na ndodhë një keqje më e madhe, por për lavdinë e Zotit, për shërbim ndaj Zotit, ndaj të afërmit dhe ndaj vetes. Që dhe këtë jetë ta kalojmë mirë dhe të fitojmë për jetësinë. Amin.